Jemi rikthyer sërish në transmetimin tonë të drejt për drejt, pasi kemi ndjekur edhe dy rubrikat startuese, njëkohësisht na ka shoqëruar edhe muzika. Ndërkohë, studia sot është e mbushur plot dhe ajo që më gëzon më tepër është sepse sot do flasim për një tematikë vërtet shumë të rëndësishme, jo vetëm për fëmijët, por për gjithë në përgjithësi, pavarësisht se fokusi kryesor është tek fëmijët. Do flasim për bullizmin. Në fakt, ditën e djeshme në shkollën e 9-vjeçare Endre Mjeda është organizuar një aktivitet pikërisht me këtë tematikë, pjesë e një projekti pilot që shkolla Endre Mjeda është pjesë e saj dhe që organizimi i këtij aktiviteti në fakt ishte i përmbledhur në shumë gjëra, duke sjellur mesazhe të ndryshme, duke sjellur performanca të ndryshme, por njëkohësisht nuk munguan edhe pikturat që kishin edhe thënet e tyre pikërisht kundër kësaj pjese, kësaj këtij fakti kaq të shëmtuar që hera herës ndoshta ka pasur edhe disa drejtime ndoshta jo shumë të këndshme ose edhe tragjike. Por të mos u zgjatur më tepër, unë do prezantoj pikërisht edhe zyshën Alida Banushin, që na shoqëron ditën e sotme, dhe që në studio, përveç zyshës, kemi edhe disa nxënëse të shkollës Endre Mjeda, që unë i falenderoj shumë që kanë ardhur sot. Ma keni zbukuruar studion sot një herë. Mirë. Faleminderit juve. Zysh, ditën e djeshme ishte pikërisht ky aktivitet kundër bullizmit, që në fakt besoj se është një nga ato të të përkufizoja gjërat e shëmtuara që nuk duhet të ekzistojnë. Bullizmi është jo e shëmtuar, por shumë e shëmtuar. Dhe është një nga fenomenet që çdo ditë ka ekzistu, do të ekzistojnë dhe çdo ditë e më shumë po njihet. Sidomos në moshat e fëmijëve të shkollës. Është një fenomen vrastar, e kemi quajtë fenomen vrastar. E vërtet. Sepse fëmijët kanë arritë nga bullizmi deri në vetvrasje. Ka shembuj në të gjithë botën që fëmijët kanë arritë deri në vetvrasje. Në shkollën tonë, nuk është se nuk ka rast të bullizmit, por falë një projekti që ne dhe kjo aktivitet është zhvillu, në kuadrin e projektit të Këshillit të Europës, i cili konsiston në 21 shkollat të Shqipërisë, shkolla jonë është një nga shkollat pilot, dhe është një projekt 2-vjeçar. Pra, është me mbështetjen e Këshillit të Europës. Ky projekt, me thënë që na ka hap, ka kriju hapësina dhe ka hap sytë, dhe na ka drejtu në të gjithë ato pikat kulmore ku ne duhet ta luftojmë bullizmin. Në shkollën tonë janë trajnu, dhe më thonë, 10 mësus, të cilët janë ekipi anti-bullizm, unë u heqë këtë ekip, dhe kanë marë trajnimet të nëryshme në Këshillin e Europës, edhe jashtë, dhe janë pikrisht këto trajnimet që ne në kanë në mu me punu më shumë me fëmijët. Edhe fëmijët janë bë pjesë kryesore dhe ndihmë, domethënë si qeveria nxënëse, nxënësit ndryshëm të shkollës, ndihmë për me realizu këtë projekt. Ky projekt ka ndihmuar shumë në shkollën tonë. Fëmijët janë mësu me punu, e shprehin në atë, domethënë luftën kundër bullizmit në mënyra të ndryshme. E shprehin në punimet e tyre në pikturë, e shprehin në sjelljet e tyre, në gjithë përfshirjen e shokëve të tyre. Pra, në shkollën tonë ka nxënës me aftësi ndryshe. Dhe fëmijët tonë nuk dinë me dallu, domethënë atë fëmijë që është me aftësi ndryshme, por e përkrahin, afrojnë. Kjo ka bën që këta ta kuptojnë, sepse fjala bullizëm është dhunë. Është dhunë, pra ka ekzistu, do të ekzistojnë. Por ne mundohemi në shkollën tonë mos me ekzistu. A ka raste? Ka. Pa tjetër, eliminimi i kësaj gjëje është në fakt do sa i pak sa i vështirë, por jo i pamundur. Kjo luftohet edhe do të jetë, ka ekzistu dhe do të ekzistojnë. Fëmijët janë fletë e bardhë. Vërtet. Edhe si të shkruhet nërta, atë lexohet. Këta janë fëmijët e shkollës tonë, janë mësu me aktivitete, janë mësu gjithmonë me ndihmë. Bashkëpunimi i prindëve të këtyre fëmijëve, pra i komunitetit, na ka bërë që ky projekt, ndihma e prindëve, ky projekt ecin shumë bukur. Dhe ta veshin shkolla jonë trupin e saj luftën anti-bullying.
sepse është bërë si një kostum në shkollën tonë, kjo luftë, edhe për fëmijët, është bërë si kostum, që veshët çdo ditë, pra çdo rast që hasin, këta e denoncojnë, të e luftojnë, kanë mënyrat e tyre se si me luftu, jo ashpërsisht për t'i afru, t'i gjithë përfshi, bullying pëson edhe një fëmijë që është anadhajta. Po, fëmijë e që është, po, sepse e luftojnë, u, këmë son, ame, e talin, pra, bullizmi nuk është vetëm, dhe me thonë, lunë, e këshu, dhe me thonë, lunë me trame, me fizike, është edhe lunë psikologjike. Madi, kjo është më e keqe dhe të shuaj. Më e keqe, lunë psikologjike, talë, për qëmën, për jashtën, ne imunohen atë që edhe në aktivitetet tona, vetë fëmit, të marrin tonë, ata fëmi që njëhen të bullum, që janë me aftësi në ryshe, të japim rolin e ty në gjithë se cilit. Që drejtohe me emër, apo me mbi emër, mua s'më vjen fare, vetëm zysh. Absolutisht, s'ka problem, nuk ka problem. Ajo që më bëri përshtypje ditën e djeshme, duke marrë parasysh që edhe aktiviteti kishte këtë tematik, isha shumë kurioze tek sa shihja fëmijët në përgjithësi të gjithë nxënësit edhe nxënësit, që nuk vura realisht, jo për t'ju bërë qefin ju, por po e shihja me shumë kuriozitet edhe ato që ishin ndoshta duke e ndjekur si aktivitet. Nuk shihja ndoshta ndonjë rast të tipit që mund të përkufizoj me bullizmin. Gjithë ishin shumë dashur me njëri tjetrin, flisnin, qeshnin, ishin kishin atë afrimitetin, por miqësor. Po, po, nuk kanë raste rrallë. Tash ti fëmijët edhe mund ngacmohen. Patjetër. Të një lojë, të një top, të një, por nuk themi se skena. Po, raste specifike nuk ndodhin në shkollën tonë. Nuk ka raste specifike, sepse mundona me paranalu këto raste. Vetë fëmijët mundohen me paranalu, me ishu. Për para se të nëllin, nuk kanë pse, sepse kur t'ju kërë është kushtet fëmijëve, dhe më thanë kushtet, nuk flasë kushtet një infrastrukturë, sepse kur t'ju kërë është kushtet, të njëhen fëmijët rahat, ta kuptojnë, në gjdo rast, në ambientin e klasës, në mësim, në loj, në aktivitet, gjithë kun mundohna mësme, dhe më thanë mësme diferencu, me përfshi të gjitha ta fëmi, të gjithë din të zdin fëmija, edhe keq po të thojnë, ka lezetin e veta, ja që të normalisht. Edhe po të thojnë keq një gjë, edhe ne të mëllet nga të rohena, nga bojmë, unë i them, edhe ne nuk kena rapik për e qilit, edhe kena leje një kështu të mësu fëmive. Pra, fëmit e zbukurojnë në gjdo gjë, unë thamë, sa të jenë fëmit, jena në të qetë, të lumë të në të gëzumë, sepse në dero borit kër mushet me fmi, s'ka gjo më të bukurë. Mua më gëzën shumë kjo pjesë. Mirë, ne në këtu në studio kemi edhe 4 vajza shumë simpatike dhe që në faktu në doja që se cila me ra të prezentohet, por edhe të më tregoni edhe mesajin që keni pikërisht të Lumbacia. Përshëndetje, unë jam Ajna. Mesajë që kam të këtu Lumbacia ime është fol edhe nëse zërit të drillet. Ky mesazh i përcillet fëmijëve të cilët nuk kanë mundësi të mbrohen dhe bullizohen. Pavarësisht se nuk kanë mundësi, ata mund t'i kërkojnë ndihmë dikujt, pra nuk duhet të ndryllen në vetvete. Okej. Unë jam Klea Fiqek. Mesazhi im është heronjtë të vërtet nuk janë ata që dalin kundër bullizmit, nuk është të thoni që të veshin mantelin. Dhe kjo është mëse e vërtet, pasi ne jemi mësuar që heronjtë janë ata që shohim me superfuqi nëpër filma të animuar ose kështu, por heronjtë të vërtet jemi ne, të gjithë ne të cilët dalim kundër bullizmit dhe mbrojmë miqtë tanë, pra çojmë zërin tonë. Okej. Unë jam Ozra dhe mesazhi im është ti mund të jesh hero për dikë vetëm duke qenë një mik. Pra ti për dikë nuk është të thënë që të bësh sakrificat muaja që të jesh një hero. Thjesht mund të jesh një mik shumë i mirë që të jesh hero për atë. Unë jam Loena, mesazhi im është që jemi të Lumbacë të mbushura me ndjenjë në një botë të mbushur plot me gjilpërora. Në përmjet këti mesazhi u bëm thire të gjitha atyre që janë pro bullizmi që të ndalojnë, që të njërë që të mos lëndojnë ndjenjët e fëmijëve dhe të mos i shpojnë ato si të ishë një të Lumbacë me gjilpërora. Okej, unë faktikisht kur bëhet fjalë për fëmijë, jam gjithmonë kështu shumë e ndjeshme. Aq më tepër në rastin konkret ti vetëm që jam shumë emocionuar me këtë pjesë dhe besoj që edhe shikuesit në këto momente më kuptojnë nëse
Gaboj në ndonjë pjesë. Se i përket për shembull aktivitetit që organizua ditën e ndjeshme në shkollën Dremida, ka marrë shumë kohë për të organizuar me fëmijët? Sepse edhe mobilizimi i tyre besoj se ka qenë i madh, sepse unë që e cekat dhe në fillim të emisionit që kemi pasur të lumbace, piktura, mesajet ndryshme, performanca. Fëmijët, duke qenë shkolla jonë pjesë e projektit dhe duke e ditë ditën, dhe më thanë se është ditë 21 nëntorë e shpallë dita kombëtare e luftës kundër bullizmit, është ka fillu përgatitjet qysh për para, sepse piktura do në kohë, dhe më thanë. Fëmijët tashti nuk kanë pikturu ma në për kartona, po kanë avancu një statë më naltë dhe kanë pikturu në telajo. Falë edhe mësuses, për kujdesis mësuses vizatimit, mirë sa hysa, është e përkushtume, dhe më thanë si mësuse, edhe ajo i ka një mu, i ka orientu fëmit, por gjithmonë mendimi dhe aja ka ke mesajji ka ke një fëmive. Aja i ka orientu në mënyrën e pikturimit. Pra, ka pas kohë, dhe më thanë, ka zgjatë në kohë në pjesën e pikturës. Dhe këta kanë kënë, dhe më thonë, fëmit kanë kënë të angazhum në pjesën e mesajëve si klasë, dhe më thonë, në menu mesajët si klasë, me zbukuru klasën, me këta të lumbacet edhe, se cili për i tyne ka shkru në të lumbacet e vetë në tavanin e klasës, e se cili ka të lumbacet e vetë me mesajin e vetë. Dhe këtu janë për zjellë mesajët më të bukurat të klasave, këta përfajsojnë gjithë se cili klasën e vetë. Këtu kena, dhe më thonë, nuk janë tanë senator, që më thonë kena marë qeverinë, në janë nëzantë të ndryshëm, kena presidentën e qeverisë nëzantëze, Azra është senator e një klasë, por kena, më pa mundësi, dhe më thonë, ne morë me vetëm këta përfajtësus, sepse gjdo një në klasë, ka mesajin e vetë. Ko ka marë, për kujdesje dënë, dënë për kujdesje, sepse fëmit thash, dënë vetëm e udhanë, punë, vetëm me aktivizu këta fluturojnë. Fluturojnë, nuk ke nevoj, është edhe një gjatë tjetër që fëmijët kanë fantazi shumë. Është e vërtet? Kanë shumë fantazi. Noshta dhe ma, jo noshta, po ma shumë se ne mësuse. Në qovë se i jep një tem, këta e hapin atë tem dhe e përpunojmë një mënyrë që edhe ti vetë habitesh kur të nxjerrin për para. Pra, janë, kanë fantazi dhe punojnë. Nuk ke nevoj, sidomos, unë, se unë ja kam eksperiencë në 41 vjetë punë, dhe më thanë, dhe gjithë vetë profili jem, që kam kemë mësuse muzike, mësuse koordinatore e qeverisë në zanzve, më ka ba që, dhe më thanë, me kanë e lidhën me fëmitë, me kanë shumë e lidhën, edhe me aktivitetet, kryesisht, ma shdasht me kanë kryet aktivitetet. Nuk kam shumë nevoj. Nuk kam nevoj fëmijët vinë vetë edhe thonë, mësuse, dhe me të një mu, mësuse, që ka me baun? Qoftë edhe kur montoj ato mikrofonat, a ka me të një mu gjë? Pra, janë të gatshëm, për me një mu, janë të gatshëm e punu, për aktivitetet e shkollës, për çdo gjë që ju kërkohet. Nuk jam nevoj më ullull shumë dhe më tani. Zysh, pak të më përpajat të thej që fëmijët po t'i lësh të lirë në imaginatën tyre të surprizojnë. Në gjithë këto vite experience, sa herë je surprizuar? Kemi mbetur pa fjalë. Sa dush. Në çdo aktivitet që bëj, janë të shumë të aktivitetet, në tana fushat kena aktivitetet, nuk është projekti, por në kena pas gjithë përfshirjen dheri tashtit, një projekt, dy vjeqarë, edhe unë nuk di me diftu, dhe më thanë, nuk di me të thanë se qëfar aktivitetit është bërë në fund, jo këtë qeshor tjetrin, në fund të projektit. Një aktivitet që ka përfshi, shkolla jonë ka rrëth 1.000 fmi. Po. Ka përfshi qysht e klasa e parë, e dirët e klasa e nëndë. Në tanë aspektet e jetës, pra ka kënë një aktivitet madhështorë, dhe nuk di me të thanë, surprizë, cila surprizë, a, ka pa, surpriza, sot dush, dhe kam zanës që kam që, dhe më thanë, e kanë shku të The Voice, kanë shku të Gjeniu, kanë prek skenat e botës, pra, në zanësit e shkollës tonë, e janë. Dhe, me thanë drejten, sa heri shof, unë përmalohem, se edhe mu shaba në dvejden, edhe, jam tepër, dhe më thanë, e knaqën nga në zanësit e mi. Oke, ju e cekët pak se më përpare që dita 21 nëntorë tashmo është dita kombëtare kundër bullizmit. Ne në fakt në përgjësi njohim një datë tjetër. Pse është caktuar kjo dita tashmo që do tjetë kombëtare?
po datë kundër bullizmit tjetër ndërkombëtare. Kjo është kombëtare, është për Shqipërinë, domethënë e kanë caktuar për Shqipërinë, sepse deri sot në shkollat të tjera ka hinë nëpërmjet programeve të Ministrisë së Arsimit, është futur edhe në programet edukative, është futur edhe tema e bullizmit. Por datë të përcaktuar për tën Shqipërinë nuk ka pas. Pra, është vendosur një sinjë në korë. 20 që të gjithë shkollat ta kenë njësoj. Dhe mendoj që nuk është vetëm në shkolla bullizmi. Bullizmi nuk është vetëm të fëmijë. Ekziston në tën hapat e jetës që bëjmë. A do të kemi ndoshta aktivitete të tjera, ndoshta me këtë tematikë apo edhe me tematika të tjera në shkollën Dremie dhe pak a shumë? Ne aktivitetet nuk i ndalojmë kur. Nuk i ndalojmë kur. Tash ti kena aktivitetin, fillon aktiviteti i shpalljes pavarësisë dhe i çlirimit të atdhëut. Me rall vin olimpiadas, vin bilbilat e Shkodrës, vin festivalet, vin të gjitha aktivitetet përfshinën në shkollën tonë. Ua, më gëzon shumë kjo pjesë, jo vetëm për faktin se kam qenë nxënëse vet në atë shkollë, por ama duke marrë parasysh që paktën ajo sa kam unë informacion është një nga ato shkollat në Shkodër që është më aktive sa i përket kësaj pjese. Unë di më thanë që unë nuk përtoj hiq. Nade, fëmijët e dinë kur hapi shkollën dhe veçanërinë e zanit dhe fëmijët priten me muzikë çdo ditë mes. Kjo është gjëja më e bukur. Kjo më pëlqen shumë. Se edhe ju ne jeni natë mëllë edhe nade. Thona me zi po qohna prej gjumit, me zi po në hapen sytë. Imagino, fmi të klasë parë, fmi të klasë dytë, dherë të klasë anantë janë fmi, dhe sa do përtojnë nade, dhe kur hynë në bordë shkollës, me plok shti, mund tjetë shi, mund tjetë vrandë, ose kur të hinë të njënë muzikë, hapet edhe syni, hapet edhe gjumi ikë, edhe ashtë ambienti shumë ma ikëzushëm. Pra mund nohena me qa kena, me ata mundësi që kena, fëmit me i trajtu në mënyrën e duhun. Unë i falenderoj shumë që ma keni zbukuruar kaq bukur sot studion time dhe që shpresoj që kemi sa më shumë gjëra të bukura. Ju faleminderit ju që na keni ftu, ju faleminderit ju që publikoni punën tonë, punën e këtyne fëmijëve të mrekullueshëm.